Ajo që lindi në vitin 1994 si një kompani prodhimi lëngje frutash për tregun shqiptar, fillimisht në Kosovë, sot është ndëruar në një nga më të mëdhat në tregun Ballkanas. Një nga produktet më të njohura dhe më të preferuara të Frutex, me qendër në Prizren, është pije energjike Golden Eagle. Prej vitit 2006, ajo përbën një nga zgjidhjet e preferuara të konsumatorit në gjithë trevat shqiptarëse, e vërtetuar kjo edhe nga shumë çmime me të cilën është vlerësuar pija Golden Eagle dhe kompania Frutex. Për të ruajtur cilësinë dhe për t'i ofruar konsumatorit një produkt të sigurt të standardeve evropiane, filozofia e presidentit të kompanisë Sheqir Palushi është përdorimi i teknologjisë më të fundit në prodhimin e Golden Eagle. Teknologjia që është të instaluar është kryesisht në Gjermani, Itali dhe Zvica. Teorina në raport me pijet tjera konkurente është 10 herë më pak, qëllimisht të kemi lënë më ulët për të ikur efekteve anësore. Në dryezat tona, Golden Eagle vjen në 8 paketime dhe 5 shije të ndryshme. Ajo që e bën këtë pije më të shitur në Kosovë, Maqedoni dhe ndër më të pëlqyerat edhe në Shqipëri, është çmimi konkurues i një produkti me cilësi të lartë. Të mos 95% është shitet kanoqja Golden Eagle, është prezent në 26 vende dhe mesatarisht në çdo sekond shitet një Golden Eagle. Për 2017-ën, objektivat e Frutex që në treg prezentohet edhe me 20 lloje lëngje frutash të gazuara dhe jo, është prodhimi i pijeve energjike dhe të frutave me përbërës 100% shqiptar.